edhe një kur vin, aty vin për të notarizuar, po ndërkohë pazaret mbyllen. Pra New York Times-i, një artikull me tre autorë, dhe datës 15 mars, përmend emrin e djalit të Chet Kastratit, tregon që Kushneri dhe Grenell, i cili ka qenë ambasador, dhe që me sa duket është, si pas New York Times, është sekseri i kësaj pune, është takuar me Musa Kastratin. Që ka sekser. Se duhet të jemi sakt tani, janë njerëz që kanë personalitet. Të lutem, sekser nuk është, po jo, e kam dhe unë atë shkrimin që thonë, ti e kam këtu. Po s'ka sekser pra. Tani, në rregull, lexo. Dakor. Nuk është gabim. Është qartë se Ludim Shabanit, nuk tha që e thot. Nuk është asnjë gabim i imi thot Grenell që të fitoj para me prej. Është me lëkurë pejorative se mund të jetë ndërmjetës dhe sekser nuk është gjë ndërmjetës, është sekser u thot ndërmjetës, a ju pse bezdisni? Tani ne do ta pranojmë që nurin e Musa Kastrati thot, bashk me Grenellin dhe me Jared Kushnerin, kanë investuar, thot, janë takuar dhe kanë punuar së bashku. Tregon edhe për blerjet që Musa Kastrati ka bërë në SBA, etj, etj. Kush do të ta lexojë? Ka bërë në një kryer Bravo i qoftë që ka vajtur në ato nivele. Ka bërë në një hotel dhe ka bërë një shtëpi për të ndënjë. Bravo i qoftë. Problemi është, pra ku qëndron problemi? Atë, ta thash pa kush problemi. Mungesa e transparencës, më kupton? Mungesa e transparencës këtu tregon që këtu djali i një oligarku apo oligarku sillet si kryeministër, më kupton? Fillojnë negocojnë projektet. Ne na shitet su, si ku po vinë brende ndërkombëtare, në fakt janë oligark lokal. Tani, unë kam një pyetje, në qoftë se kjo është projekt kaq i mirë, pra do përfitoj Shqipëria, do përfitoj paktën 1 miliard dollar investim. Pse duhet bërë fshetësi totale? Pse ta marrin vesh nga New York Times? Pra, kur ti bën një gjë të mirë, kjo do të ishte diskutuar, do të ishte sqaruar, do të kishte pas këtu një lloj krenarie të qeverisë. Fakti që e bën qeftas, që detyrohet ta pranoj vetëm mbase të dilë nëpër media ndërkombëtare, mua më bën që të ngrejë disa dyshime për këtë. Dhe ky është problemi. Tani, këtu na thuhet që ky investim do përfitojnë qytetarët shqiptarë. Ndoshta edhe mundet, por ne nuk e dim kushtet. Sepse këtu ke shumë raste dhe vendet ku ka më resorte më luksoze në botë janë vendet të cilat banorët lokal janë jashtëzakonisht varfër. Filipines, në Maldives, në Kenya, në Egjipt, në Meksik, në Jamaica, ke rezort nga më luksoze në botë. Asnjë lek nuk mbet aty. Vin parat, ikin prap jashtë. Dhe në qoftë se aty ke para të njerëzve të cilët kanë lidhje të dyshimta, ikin në për rezort. Kështu që Bardhi s'është dakord fare. Po më sidhet dakord sepse pra punë ka 4 miliardë, jo për këtë punë sa i dy për Sevion këtu. Kjo dihet më për Sevion. 4 miliardë ka qenë vetëm tyrat e vjetshme në turizëm, 4 miliardë euro. Tani unë sperem dot me njerëz që s'lexojnë një gjë, një shifër. Prandaj s'jam dakord. Dakord, tash ti. Ky i di të tërë dhe unë s'di asgjë, prandaj thotë ky prandaj ka ardhur. Okej, ta mbarojmë pak tani lutem s'mos ta. E ka bërë gjithmonë. Jo, jo, po i personale të tij, ti s'po do ky i di që të gjitha. Unë i di që të gjitha se i kam profesion. Tani, në rregull. Problemi këtu është që nëse ne skemë transparencë, mund të vinë parat dhe të mos shpërndahen aty. Mund të vinë parat dhe mos hyjnë ekonominë vendase. Mund të ndodhi që punësimet mos jenë për banorët lokal, sepse praktikisht investimet e tilla kërkojnë dhe kapacitet lokal që shpesh mungon. Shpesh punësimi është sezonal, që prap nuk arrin ta plotësojnë dot banorët lokal dhe shumë në raste, shumë shtete që pranojnë investimet huaja, i detyrojnë investitorët të huaj, pra investimet direkte, që të lënë disa para brenda. Pra, ke vende që aplikojnë një marzh të paktën 40% investimit duhet të konsumohen po aty etj etj. Ky dhe pak më si Bedini. Ky dhe pak më si Bedini sepse Vasili është aktor në trek. Duke qenë aktor në trek, Vasili flet më mirë se ne të tjerë. Pra, mungesa e transparencës në fakt na bën të dyshojmë që këtu mund mos përfitojë asgjë populli shqiptar. Okej, Bedini, tani si shepe kritikat në përgjithësi,